Durrësi ofron pak hapësira për këmbësorët. Këta të fundit mund të ecin të shpenguar vetëm përgjatë bregut ranor të plazhit. Brez I cili të ofron një shëtitje e cila vejon 4-5 kilometra me sqetësisë së munguar të qytetit, ajrit të pastër dhe efekteve zanore të dalgëve. Kush mendon se kjo shëtitje frekuentohet vetëm gjatë fundjavave gabohet, pasi tani në pranverë ajo ka nisur të gjallërohet çdo ditë. Por kjo bukuri që natyra I ka falur Durrësit është në antitezë me keq menaxhimin që I bëhet këtij territori nga ana e bashkisë. Kjo e fundit nuk ka vendosur stola, nuk ka krijuar hapësira për lulishte, nuk ka vendosur banjo apo dushe publike e mbi të gjitha nuk e ka pastruar, siç pastrohet një plazh në vendet perëndimore. Përballë këtij realiteti, qytetarët kërkojnë nga strukturat e pushtetit të mos lënë harrez Durrësin dhe plazhin e tij. Mirë, deti mirë, këtë mirë vetëm rrugët pislliki që I kështu si shumë. Çfarë mund të bëj më mirë në Durrës, në plazhin e Durrësit? Të gjitha. Për shembull, në renditje të shembull. Për shembull, pisliqet, rrugët, trotuarët janë shtruar aty, krejt shkull, shkatërru. Pastërti janë në radhë parë, kur vjen turisti, do shumë rregull pastërti. Rregull në ecje, kalon tjetrin semafor. A mendoni se është ruajtur natyrën në Durrës apo është dëmtuar vitet e fundit? Them drejtën nuk e di. Nuk e di. Nga këndvështrimi juaj si qytetare? Mos si qytetare që më ka marrë malli për Shqipërinë, më duket çdo gjë e bukur. Për mua është fantastike çdo gjë. Më tej për pyetjen dika tjetër. Ju ka marrë malli that keni jetuar vite jashtë shtetit? Po. Po. Në cilin vend? Në Belgjikë. Edhe Belgjika ka det apo e ka më të zymt dhe mes dhe është më I bukur. Mes dhe është më I bukur. Plazhi është pa pastërsh, nuk është ndonjë pastërti e madhe këtu, asiç e shikoni vetë. Qa themi, duhet më shumë kujdes, zonë turistike, qëfar presime, qëfar themi. E preferoni shpesh daljen pas dite e bregudetit? Po, po, gjdo mas dite, po, na pëlqen shumë. Po në Durrës në qytet dilni apo? Dalim edhe në qytet, po. Jemi edhe në qik dizajn me punë, se jemi, kemi punë tonë. Po është më bukur këtu në det, apo jo? Po s'diskutohet, po duhet pas tërtia, sesh pas tërti, është vend turistik. Që të themi? Po ju... Shia shtetit? Si është? Po... Nata me ditën. Ne kemi jetuar dhe ja shtetit, nata me ditën. Në cilin vend keni jetuar? Ne në Trikala. Në Greqi? Në Volos kemi qenë shpesh herë, po nata me ditën që... Beturinat, s'ka një kosh. Shikon një kosh, toalete. Shumë probleme këto. Po në Greqi, si menaxhoj via bregdetare? O shumë bukur. Ati në Volos dushi e gjitha ato. Shumë, shumë bukur. Banjo publike njerë duhet se zben, se zben. Ku ven njerëz dhe ku do ven? Kur në ndajnë më pak se 4 javë nga qelja zyrtare sezonit turistik, plazhi ka një mori I gjerësh për të ndrejqur. Gjithsesi, duket se problematikat që na kanë shoqëruar për vite me radhë do të jenë të pranishme edhe për gjatë sezonit verë 2015.